Ish-futbollisti i kombëtares shqiptare, Redi Jupi, ka analizuar paraqitjen e parë të Shqipërisë nën drejtimin e trajnerit Rolando Maran dhe i ishte dukur një ndeshje me shumë luhatje. Ai bëri të qartë se priste diçka më shumë nga tekniku, ndonëse theksoi se i duhet dhënë kohë pasi ishte vetëm fillimi i punës. Gjithmonë humbjet në shtëpi nuk janë të mira dhe me një ekip i cili me të vërtetë ka një rezultate që thelloi diferencën ë raport me ne sa i përket fitoreve, por është një kundërshtar i përballueshëm në mundësitë tona për ta mundur. Një ekip që teknikisht që luan mirë, me lojtarë të shpejtë, por e ka të vështirë për të shënuar. Kishim më shumë mundësi t'i vinim në vështirësi. Mua më pëlqeu deri diku pjesa e parë, por pjesa e dytë nuk është se shkëlqeu në pjesën e parë, por ishim pak më mirë, por në pjesën e dytë ishim më konfuz, deri në fund ishim konfuz me lojën. Disa lojtarë nuk u futën si presim. Por në përgjithësi nuk mund të quhet një ndeshje pozitive, se me humbjet në shtëpi do ishte pak paradoksale t'i quanim të tilla. Golat? Ky nuk është problemi më i madh. Mungesa e shënimit patjetër na shqetëson, se po të mos shënosh gola, për të mos humbur ndeshjen duhet të barazosh të paktën. Problemi që mua nuk më pëlqeu është konfuzioni, që është pak e vështirë dhe më duket limit që të kesh një mënyrë loje në kokë, dhe pastaj atë limit t'ua përshtatësh lojtarëve që mbase-mbase nuk e kanë të përshtatshëm. M'u duk pak atipike vendosja jonë. Nuk kishim lojtarë nga e djathta, për shembull, që ishte vetëm Hysaj. Broja kishte pozicion tjetër. Patjetër që trajneri ka një tjetër ndeshje për të bërë, është vetëm ndeshja e parë e tij. Mua më shqetëson gjithmonë, ashtu si tha Mehmeti që bëmë një ndeshje shumë të mirë. Më shqetëson ky perceptimi i gabuar që këta kanë për ndeshjet. I falet se mosha është e re etj. Po trajneri ishte pak duhej ta kishte përcaktuar pak më mirë. Ai nuk do thotë që nuk ishte ndeshje e mirë, mora pozitive e negative. Por e kishte perceptuar mirë, që kishte marrë mesazhet e duhura. Unë shpresoj shumë në inteligjencën e tij. Personat inteligjentë mësojnë nga humbjet dhe dinë ta kthejnë në mësim. Janë ata që mësojnë shpejt, që marrin shpejt mesazhet nga skuadra dhe ndeshja. Se objektivat nuk janë të fitojmë miqësoret. Ne moralisht patjetër na godasin këto, por objektivi ynë është të shkojmë në Europian, tha ndër të tjera Jupi për Supersport. Kombëtarja shqiptare e futbollit është mundur me shifrat 1-0 përballë Izraelit në ndeshjen miqësore të luajtur në Air Albania. Kuqezinjtë u mposhtën me rezultat minimal edhe pse provuan disa herë të vinin në vështirësi ekipin kundërshtar. Por, ashtu si në periudhën e Silvinjos, edhe nën drejtimin e trajnerit të ri Rolando Maran, kuqezinjtë shfaqën sëmundjen e vjetër, ato të zero gjuajtjeve në katërkëndor. Kuqezinjtë, të mësuar me stilin e kërkuar nga Silvinjo, ku shpesh herë kërkohej të goditej nga jashtë zonës, e kanë të vështirë të gjejnë shënjestrën, dhe kjo vazhdoi edhe në ndeshjen ndaj Izraelit. Sipas të dhënave zyrtare të UEFA-s, kuqezinjtë tentuan 13 gjuajtje drejt portës, me shtatë prej tyre që përfunduan jashtë dhe me gjashtë që u bllokuan nga kundërshtarët. Me pak fjalë, zero mes shtyllave. Një statistikë që është përsëritur shpesh edhe në të kaluarën me kundërshtarë më të thjeshtë në letër, duke u kthyer në një telash jo të vogël për të zgjidhur për trajnerin Maran, të cilit sigurisht do t'i duhet pak kohë për të gjetur ilaçin për një situatë të tillë. Alen Sherri e nisi titullar te kombëtarja e Shqipërisë, që u mposht me rezultatin 0-1 nga Izraeli. Miqësorja në Air Albania ishte e dyta e portierit Sherri me fanellën kuqezi, ndërsa e para si titullar. Të them të drejtën, duke marrë parasysh situatën tek ekipi, që vij nga një ekip që jam aktivizuar shumë pak, nuk e prisja të them të drejtën. U mundova të jap maksimumin. Nuk ke nevojë për motiv kur luan për kombëtaren. Unë e provoj për herë të parë sot. Kur luan me kombëtaren është ndjesi që të ecin këmbët vetë, hidhesh vetë, është ndjesi komplet tjetër. Më vjen mirë për paraqitjen, por shumë keq për rezultatin. Duke parë dhe lojën, shpresoja shumë që minimumi të merrnim nga kjo ndeshja një barazim. Krijuam shumë raste, kishim mundësi për të fituar ndeshjen, por që u ndëshkuam nga një kundërsulm. I pari që njoftova? Ia them nënës, por me raste, se është pak problem dhe kur ia them dhe kur nuk ia them. Kur nuk ia them mërzitet që nuk luaj. Kur ia them ka shumë emocione se do luaj. Këtë herë i thashë rri e qetë. Krenar për fëmijën e vet. Është diçka shumë e rëndësishme për familjen tonë. E kam pritur shumë gjatë. Më erdhi në një moment që nuk e prisja, por që jam shumë krenar që ndodhi në vendin tim. Para prindërve të mi, Familjes sime dhe djalit tim është shumë e veçantë për mua dhe kjo gjë më bën shumë të lumtur, u shpreh Sherri për Supersport. Trajneri i Kombëtares, Rolando Maran, është shprehur pas ndeshjes së tij të parë në stolin kuqezi se i kishte parashikuar vështirësitë që do kishte ekipi në një proces mësimi duke u përshtatur me idetë e tij. Një mëkat. Sot shpresoja të merrja një fitore për tifozët, për ne, sepse kur e nis një punë, është mirë ta nisësh mirë. Pjesërisht loja ishte mirë, më pak një pjesë tjetër. Ajo që më pëlqeu ishte ku u munduam të bënim ndeshjen, në nivel situatash që kishim shumë, jo gjuajtje. Pastaj humbëm pak ekuilibrin dhe ky është aspekti ku duhet të punojmë që të mos kemi humbje ekuilibri. Jam dakord se në pjesën e parë bëmë më mirë, se kishim ekuilibër sipas meje. Mungoi në pjesën e dytë. Në pjesën e dytë për të bërë më shumë, humbëm ekuilibrin dhe aty u bë më e vështirë, se Izraeli është ekip shumë teknik dhe e vështirë ta ndalojmë pa kohën e duhur të presionit. Pozicionet janë të lehta. Duhet të kemi pesë lojtarë në të gjithë sulmin që ndërrohen. Nga një anë nga karakteristikat, vendosa lojtarët ku ndjehen më mirë. Vendosa Hoxhën, që ishte më i hapur, të ndërrohej me Mehmetin. Nga ana tjetër, kishim Laçin dhe Hysajn që në mbajtje topi duhej të bëhej i pestë. Sipas meje nuk bëmë keq në pjesën e parë, por në të dytën, kur e sheh që sa humb ekuilibrin nisin kundërsulm, bëhet më e vështirë. Koha ishte e paktë, por edhe sot më shërbeu shumë të shihja disa situata në fushë, që do jenë mësim për ne. Se unë po mundohem të bëj diçka më shumë, të luaj më shumë në gjysmëfushën kundërshtare, kjo ka sjellë më pak në disa pjesë të tjera, dhe duhet të gjejmë ekuilibrin. Për fat të keq është humbje. Është më mirë të punosh me fitore, por më dha input mbi aspekte të rëndësishme që të punojmë me këta lojtarë në vijim. Lojtarët janë munduar të bëjnë gjërat që i kam kërkuar, kanë dhënë përkushtimin. Padyshim disa gjëra duhen përmirësuar, por e prisja këtë. Ishte ndeshja më e parehatshme, jo për vlerën, por llojin e kundërshtarit, që janë të mirë në mbajtje topi e që mund të na krijonin probleme me presionin dhe që duhet ta përmirësojmë. Broja? Ai duhej të ishte më shumë pikë referimi qendrore, por karakteristikat e bëjnë të lëvizë. Sipas meje ai duhet të jetë më shumë pikë referimi. Për të ishte hera e parë, ka punuar tre ditë me mua. Ka gjëra që duhet përmirësuar. Por ai u mundua të bënte gjëra që i kërkova, por edhe shkoi të gjente hapësira në krah, se sulmuesi ka nevojë të gjejë kontaktin me topin në momentin kur nuk e çonim ne te ai. Janë gjëra që duhet të sistemohen. Nuk mund të jem i lumtur për rezultatin, por për paraqitjen them se pashë gjëra pozitive e negative. Ndoshta prisja të punoja me rezultat pozitiv, por mua më ka shërbyer shumë, se më jep indicie se ku mund të punoj më shumë. Mikpritja? Tani kam provat, kam gjetur një mikpritje të shkëlqyer, ndaj nuk jam i kënaqur sot, se ishte e mirë të shpërbleja të gjithë me paraqitje dhe rezultat të mirë. Por e dinim që ishte ndeshje nxemjeje, dhe shpresoj që të shpërblej këtë ngrohtësi që kam marrë deri tani, tha Maran për Supersport. Arbër Hoxha ka luajtur sot një ndeshje me Shqipërinë jashtë pozicionit të zakonshëm në të majtën e sulmit, duke qenë më i tërhequr. Kjo është mënyra si trajneri do të luajë. Kishim pak stërvitje me trajnerin e ri, por çdo ditë po ndjehemi më mirë. Nuk kishim fat te goli, goditëm portën, krijuam raste dhe nuk shënuam. Të dhemb? Normale, se besoj se u paraqitëm mirë. Edhe në pjesën e parë krijuam shumë raste. Izraeli nuk kishte shumë raste. Na dënoi në pjesën e dytë me një kundërsulm me top të humbur në sulm dhe normale që dhemb. Momentalisht jam i fokusuar këtu. Pjesën e transferimit nuk e kam në mendje se ndjehem mirë edhe ku jam. Nëse është kismeti të bëj një lëvizje këtë verë, do e bëj. Nuk e di. Të them të drejtën nuk kam dijeni për asgjë, tha Hoxha për Supersport pas ndeshjes. Anis Mehmeti foli pas ndeshjes që Shqipëria humbi me rezultatin 0-1 ndaj Izraelit. Sulmuesi i kombëtares tha fjalën e tij nga stadiumi Air Albania. Shumë mirë u ndjeva. Nuk më pëlqejnë intervistat. Besoj se kemi bërë ndeshje shumë të mirë. Më erdhi pak keq se nuk bëra golin në minutën dy. Duhet ta kisha bërë patjetër. I ngarkuar? Nuk besoj. Është thjesht momenti. Kur ma dha krosimin Hysaj, nuk e pashë, erdhi me pak vonesë. Ndoshta duhet ta godisja me kokë. Roli? Fazën difensive e bëja si sulmues. Kur ishim me topin, isha si numur 10, por majtas. se Arbër Hoxha ishte sulmuesi i krahut dhe unë isha në rolin e dhjetë, por majtas. Laçi në rolin tim dhe Hysaj me topin shkonte djathtas. Ky është pozicioni i preferuar. Ose sulmuesi i krahut, majtas. Premier Ligë? Jam gati. Kam punuar për këtë moment. Shpresoj të jap maksimumin. Ëndërr të luash në Premier Ligë. Jam shumë i gëzuar. Dhe jam gati. Ndryshimi në stol? Me këtë trajnierin e ri, kam ecur mirë. Sot fillova në formacion dhe po vazhdoj, u shpreh Mehmeti për Supersport. Kristjan Asllani foli pas ndeshjes që Shqipëria humbi 0-1 ndaj Izraelit. Miqësorja u luajt në stadiumin Air Albania. Ka qenë shumë pozitiv, trajnieri është shumë rob i mirë, do pressing të lartë dhe agresivitet. Kemi pasur vështirësi në pjesën e parë, sepse ishin me dy mesfushorë dhe unë me Ramadanin ishim pak do dalim apo jo. Në të dytën gati shkuam një kundër një. Na vjen keq. Pësuam atë gol dhe na vjen keq sepse besoj kemi bërë ndeshje të mirë sot. Zgjedhjet i bën trajnieri, por të gjithë çunat janë gati. Është shumë e vështirë të luash dy ndeshjet e fundit, kur ka mbaruar kampionati. Jemi stërvitur të gjithë mirë. Tani, presim Luksemburgun. E ardhmja? Nuk e di. Beshiktashi ka të drejtë blerje deri më datë 15. Jam gjetur shumë mirë atje, kam luajtur të gjitha ndeshjet. Shpresoj të rri atje. Nuk i dihet. U shpreh Asllani për Supersport. Elseid Hysaj ka qenë përsëri protagonist në të dy fazat e lojës për kombëtaren shqiptare në ndeshjen ndaj Izraelit. Të them të drejtën, kur luaj me fanellën e Shqipërisë, është objektivi të jap maksimumin derisa të kem fuqi, dhe kështu do të vazhdoj derisa t'ia dal. Ky është një trajner i ri, ka ide të reja, që besoj me kohën do sistemohen, se kemi pasur vetëm katër ditë kohë që të rregullojmë aksione mbrojtëse e sulmuese. Por është pozitiv, sheh një lojë më sulmuese se sa kemi bërë më parë. Shpresoj që të gjitha të ndihmojmë që të jemi më mirë për ndeshjet e radhës. Tensioni? Futbolli kështu është, unë nuk kam qejf të bëj këto skena. Por në momentin që pashë lojtarin me gishtin në buzë duke u thënë tifozëve të pushonin, është impuls momenti. Kërkoj falje, janë gjëra që ndodhin në futboll. Shyqyr nuk ndodhi asgjë e rëndë. Unë jam pa kontratë, janë dy ndeshje për këtë vit. Pastaj kam folur me menaxherin, po punon, do gjejmë situatat më të mirë, më të vlefshme dhe pastaj do tregoj. Se për momentin nuk më ka thënë as mua diçka. Tha Hysaj për Supersport pas ndeshjes. Rolando Maran debutoi me humbje te kombëtarja shqiptare. Kuqezinjtë u mposhtën me rezultatin 0-1 nga Izraeli në stadiumin Air Albania. Golin e vetëm të miqësores e shënoi Oscar Gloukh në minutën e 73. Maran mund të ngushëllohet me faktin që dy trajnerë që shkruan historinë me Shqipërinë po ashtu debutuan me humbje. Fillimisht, Gianni De Biasi, që njihet edhe si mik i Maran, ishte në stol për një miqësore në ndeshjen e parë. Shqipëria u mposht në transfertën e Gjeorgjisë me rezultatin 2-1. Ishte shkurti i vitit 2012. De Biasi më pas u bë trajneri i parë që dërgoi Shqipërinë në një kompeticion si Europiani. Trajneri i dytë që u bë pjesë e historisë me kuqezinjtë ishte Silvinjo. Tekniku brazilian po ashtu debutoi me humbje, ndërsa kombëtarja humbi 1-0 në transfertën e Polonisë. Ishte marsi i vitit 2023. Silvinjo jo vetëm shkoi në grupet e një europiani, por edhe udhëhoqi Shqipërinë në play-off të Botërorit. Shqipëria e ka nisur me humbje etapën e saj nën drejtimin e Rolando Maran, e mposhtur me shifrat 1-0 në Air Albania nga Izraeli. Në një ndeshje ku Maran kishte zgjedhur ta niste me Mehmetin në sulm përkrah Brojës dhe Hoxhës, ishin kuqezinjtë që kishin iniciativën pikërisht falë lojtarit të ri në repartin e avancuar, pasi ai tentoi disa herë të gjente rrjetën. Por kuqezinjtë nuk ia dolën të shënonin në një ndeshje që kishin mjaft mirë nën kontroll. Por një zbritje e shpejtë në të majtën e Gloukh dhe një diagonale e tij në shtyllën e largët gjeti të pavendosur mirë prapavijën kuqezi dhe solli golin e vetëm të ndeshjes. Kjo pasi pavarësisht ndryshimeve të Maran, Shqipëria u shfaq më pas rrallë herë rrezikshëm në sulm, duke mos krijuar shkëndijën që pritej për të barazuar rezultatin, pavarësisht dëshirës që shfaqën kuqezinjtë.